Gjithë ky shpjegim do ndalemi një ditë tjetër, pse jo tek gjitha detajet, ndoshta edhe pastaj do kemi do shkojmë afër 2024-s. Duam që na e bësh një, të na e lidhësh pak me zodiakun edhe numerologjinë. Po dua të kuptoj Arianit pse qeshe në një moment. Çfarë të skeptik mu do? Çfarë të dha humor nga komenti i Ofjelit? Nëse kemi punë me numra dhe ju paska shëtuar këngjet në kuptime numerologjike, tipiku jon, dhe nuk arriti të na e shëndroj vitin 2024 me ngjarje përmes numrave, unë prap për ju them, harroni ju marveshjet dhe harroni paqen, ne jem duke u futur në një luft ekskluzivisht në Balkan, ndërmjet Kosovës, Serbis, Maqedonis, Bosnës, Kroacis, Rumanis dhe Shqipris. Kështu që unë një sugjerim t'juve, për ju pejnë në studio dhe shikuj. Bëni gati ushqimet, përgatituni për një vjesht kosovare dhe një luftë rajonale në Balkan. Bota nuk merë qëtësi, nuk ka marveshje 2024. Gjithmonë pas rënjes dhe ose transformimit, fjarë, palutorë, nga moneda e arit edhe argjendit në karta letra me vlerë, si që kanë qenë qeqet, dhe pas qeqeve funta angleze dhe pas fundës angleze, dolari amerikan, gjithmonë kanë psu luftra botërore. Tani, po e presim një transferim nga dolari amerikan në parandit dhe pa dyshim se kjo do të pasoj me një luft globale botërore. Pra marveshje nuk ka, kemi konflikte të armatosura dhe kemi interesa globaliste. Unë ju sugjeroj që ju në Shqipëri, si në neve në Kosovë, që jem gati, bëni gati dhe bëni suqel për politika interesa geopolitike, rajonale dhe potrope. Tu përna shpi, jo në marveshje. Jo fjell, po, pse dojetë nërhyem? Vëtëm shkurtimisht, shkutem. Kjo ishte pak shpak shqetsuse, duhet da kuptojmë që kjo islamnikut ishte pak shqetsuse. Nuk mund t'japim dhe ne deklarata ka ishtë forta tani në mëgjes. Bazuar, pa u bazuar, diku... Po. Një gjohë, zdiskutohet lufta Balkani po tenton. Do më thëmë, unë bëra një analizë si eshte numrate. Në qovë se do ju të geopolitikat, natyrisht që do bëjmë një shpegim tjeder, ku Balkani është dalë kotel nga influenca slave, po kemi influencë shumë të madhe të perëndimit dhe natyrisht që ka një përplasje. Por tendencë për të shku drejt luftës, fuqit nuk e kërkojnë. Mund të ndodhë, mund të dalë jashtë kontrolit. Por tendencë për të patur luft në Balkan, sepse Balkani ndez një luft globale dhe shumë i rrezikshëm. Dërsa, përsa i përketë zotërisë, unë e kam dëgjuar në një parashikim që ka thënë që 2024 do të dalë Dexhali, nuk e di, e kam e mbaj mend, edhe po shpresoj që në 2024 të dalë Dexhali, apo jo, e keni bërë një parashikim tillë. Të dalë kush? Zotëria ka thënë që do të dalë Dexhali në 2024. Okay, antikrishti. Po, dhe unë po presë që dalë Dexhali në 2024. Po bazuar të qëfare ka bërë këtë parashikim? Të ka dalë, nëse kjo... Po. Nëse kjo nuk ndodhë, atëhere unë të jam përshqip publikisht, por që Dexhali apo antikrishti për neve, të krishterve dhe muslimanve, për heprenjit dhe besimit të jahudi, është mesia i tyre. Dhe ata po përgatiten atje për ardhjën e mesijës. E mbyllim se dhe lëmë një ditë tjetër këtë si biset, e prekim një moment tjetër. Kam njësa tematika, jeni gjithmonë të mirë pritur dhe për të diskutuar, ndoshta dhe në fillim të 2024, pse jo, faleminderit, kënaqësi që ju kishim të dyve.